Dashur Saba, të dashur familja Bizi dhe miq bashkëpunëtor, bashkëlojtar të zëva Bizit, e nderuar zonja kryetare e bashkisë Voltana Ademi, e nderuar zonja prefekte Malinda Angoni dhe përfaqësues të institucioneve, të dashur veteran të sportit e sportist, të nderuar zonja zotrinj. Kjo është një ceremoni që e kemi pritur prej kohësh, sepse ka qenë një kërkes prej kohësh e komunitetit Shkodran, e kryetarës bashkisë, po edhe e këtyre figurave të jashtëzakonshme që ne kemi të artit, kulturës, si Osman Mula e shumë të tjerë, për t'i dhënë Savab Bizit titullin e lartë nder i kombit. Sa herë që vinë në këtë qytet, është e pamundur të mos përule me respekt për para vllaznisë Shkodrane, që ka qenë jo vetëm djepi futbolit kombëtar, por edhe një simfoni e harmonizuar me kulturën, humorin e traditën autentike të saj, si pjesë e pandar e qytetarisë Shkodrane. Dashuria për futbolin Shkodër nuk është nostalgji, po është dashuri për jetën, për të bukurën, për çdo gjë fisnike të lartë që ka krijuar shpirtin ndjeshëm i sportdashit Shkodran. Sporti dhe kultura shkodrane ka gjallëri e ndjenjë, ka një forcë të tillë, të rrejse, që të bën gjithmonë për vete. Ajo është sa e vjetër edhe re. Është e vjetër se ka kohë gjatë dhe traditë që shkryuar. Është e re se është një organizm i gjallë, që lëviz gjithnjë, zhvillohet dhe pasurohet vazhdimisht. Është pjesë e shpirtit të kombiton, që aq bukur është thurur dhe në vargjet e poezisë shkodrane. Për humor na kanë lakmi. Jena prap më të mirë të Shqipni. Një Shkodran me bahumor, mos daq do të qesh në zor. Edhe në sport, më e mira tanve, është vllaznia e Shkodranve. Sin futbol, boks dhe not, kundër shtarët këtu lodhen kot. Pas tyre vargjive, kaq kuptim plotë, në praninë tuaj të nderuar, kam rastin të vlerësoj. Një nga figurat më të spikatura, dhe një nga talentet më të papërsëritshëm të futbolit shqiptar, dirigjendin virtuos, lojës bukur, fushës blert, Savab Bizin. Savab Bizi, me punën, talentin dhe përkushtimin e ti, ka kontribuar në rezultatet më të larta, kombëtare dhe ndërkombëtare, por edhe në rritjen e krenarisë dhe të imazhit tonë kombëtar. Një nga talentet më të mëdha të futbolit shqiptar, Savab Bizi, titullari i vllaznisë, i Partizanit dhe i gjithë ekipeve tona kombëtare, është nga ata futbollistë që lindin shumë rrallë. Në treshen e artë të vllaznisë, Bizi, Ragami, Zhega, a ishte gjithçka në formacionin e saj, por gjithashtu edhe në kombëtare tona. Panguri mund themi se Bizi është futbollisti më i gjithanshëm i në historinë e futbollit tonë. Me mesfushorin e i solit i parët moderne të këti roli, duke që njeriu që udhishte gjithë skuadrë. E kujtojmë Bizin, pra të teknikë racionale të milimetruar, pra të kilometrazh lëvizje në gjithë fushën si askush tjetër, pra të pasim të pagabushëm, organizatori për masa europiane, blokues një koshëm dhe golashënues i sakt për mes golave që nuk harrohen ende sot. Bizi ishte futbolisti që do të fitonte duelet edhe më të mëdhenjt e kohës së tij, si Beckenbauer, Prohaska apo Dene. Bizi arriti të jetë kapiteni kombëtares,
fal autoritetit ti të madh. Ai u bë kampion i Ballkanit me Partizanin dhe një protagonist i ndeshje të mëdha me Gjermaninë Perëndimore në barazimin e parrushëm të vitit 1967, kur kombëtarja jon fal këtij barazimi skualifikoi ekipin e Beckenbauerit nga finalet e botërorit. Në 71 me Torino, me Adwitabergun e Suedis, me Austrinë, ndeshje birirande këto të futbollit shqiptar, në cilat Bizi ishte motori i pandalshëm i skuadrës. Ceremonia e sotme është një ngjarje e madhe që meriton respekt veçantë për këtë ikon të ekipeve tona kombëtare, të Vllaznis dhe të Partizanit. Shëmbulli dhe virtuoziteti i Sava Bizit kanë mbetur në kujdesën e sportdashëve skuadran dhe shqiptar dhe shkruar emri i tij me gërma të arta në historinë e futbollit dhe sportit ton. I dashur Saba, jemi krenar dhe të lumtur për talentin tuaj, për arritjet tuaja, për trashëgimin tuaj dhe për frymëzimin tuaj, për meritat dhe vlerat tuaja morale dhe sportive, për fisnikrinë dhe për qytetarinë tuaj. Ju ja falët rinin tuaj sportit më të dashur të shqiptarve futbolit. Jeta juaj sportive është shembull frymëzues për historinë e sportit ton dhe i mesazhi rëndësishëm për brezat e arshëm edhe për nipin tuaj. Përfitoj nga rasti për të nderuar me respekt familjen Saba Bizit, miqtë e kolegët e tij që e kanë dashur këtë sportist të madh fushës blerët, që dhe sot në këtë moshë përcjell dashuri e mirësi pa fund. Unë nuk e kam parë në fushën e blerë Saba Bizin, sepse kam qenë i vogël, mbajmë në pak dinxhegën e madh, por kam pyetur shpesh për të. Dhe gjitha ta që unë pyes për Saba Bizin, u ndryshon pamja kur u i pyet për emrin e ti. Një prej tyre është edhe një tifoz i Tiranës, ish presidenti Bamir Topi, të cilin para disa kohësh e pyeta për disa lojtar dhe e pyeta edhe për Saba Bizin. I thash, po Saba Bizi, si ka qenë si lojtar? A, jo, më tha. Saba Bizi nuk ka qenë lojtar. Saba Bizi ka qenë kombinat, ka qenë i gjithanshëm, ka qenë mbrojtës, ka qenë blokus, ka qenë shkatrus, ka qenë pasus, ka qenë organizus, ka qenë frymzus, ka qenë goleshnus. Ndaj, ne të gjithë jemi krenar për atë që Saba Bizi ka bërë dhe gjenerata e ti, për atë trashëgimi të jashtëzakonshme që pati ndikimin e vetë në brezat e më pasëm, që e çuan Shqipërinë dhe në kampionatin evropian pak vite më parë, dhe ne mund të themi me krenarin më të madhe që po, edhe ne kemi patur Beckenbauerin ton. Ai ishte Saba Bizi, që e detyroi Beckenbauerin të vinte nga ana tjetër e fushës, të ana tjetër të jepte dorën këtij burri të madh. Ndaj dekorata nderi kombit që akordohet sot legjendës futbollit shqiptar dhe skuadran Saba Bizi është një vlerësim për punën, për sakrificat, për rezultatet, por edhe për thjeshtësinë, qytetarinë që karakterizon këtë njeri të jashtëzakonshëm dhe këtë qytetar model të Shkodrës edhe gjithë Shqipërisë. Gjiganti Saba Bizi, ju urojmë jetë gjatë, shëndet, embarsi dhe suksese edhe vllaznisë tuaj të zemrës. Faleminderit. Presidenti i Republikës, i jep Zotit Saba Bizi dekoratën nderi i kombit për talentin e jashtëzakonshëm dhe kontributin e çmuar në arritjen e rezultateve të larta në futboll me ekipin kombëtar dhe ekipet Vllaznia e Partizani, legend e fushës së blerët, organizatori për masave evropiane në historinë e futbollit ton, personalitet i dashur, i respektuar dhe burim frymëzimi për të gjithë brezat e rinj. Presidenti i Republikës Ilir Meta.
Edhe një top. Thank you.